Dashur miq, faleminderit që keni vendosur që edhe këtë të martë ta kaloni me mua, natën me Aulonën në MTN televizion. Ça t'ju them, unë nuk do flas shumë se është shumë vap. Është me vërtet shumë vap sot. Shumë hot. Në këtë emisioni sot do jetë nuk di ça t'ju them, domethënë, nuk lund këta djemt që janë këtu, këta operatorët, se do hynë e do dalin miset e do bëhet nami. Po qas do bëhet këtu sot me bukurin nga të gjitha anët, i kemi mbledhur dhe i kemi sjell në studion e natën me Aulonën. Kaq kisha për t'ju thënë. Shko me njerë, filloj me bukurin e parë. E ka nisur karrierën e saj në modelin që në moshën 14 vjeçare. Ka eksperiencë dhe ka punuar me disa nga fotografët, firmat më prestigjioze, vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Tashmë vjen me një kuror që po e shkëlqen të gjithë studion, bashkë me gjithë bukurinë e saj, si Miss Universe Albania, Francesca Rustemi. Përshëndetje. Jam shumë e lumtur që të kam. Pesën. Është për prezantimin. Të vërtetën thash? Faleminderit. Mos kam harruar ndonjë gjë mandjes. Jo, jo, ishte i përkryer. Megjithatë unë mezi po presa të vi momenti që të them kam të ftuar Miss Universe. Jo, Albania, po, kështu në gjithë botën. Pse vendose që të marrësh pjesë këtë vit në Miss Universe? Atëherë, për 4 vite, për çdo vit, shkoj dhe i them Edit. Edi, mendon që jam gati këtë vit? Jo, Francesca, nuk je gati. Okej, puno me trupin, puno në karrierë normalisht për të bërë më e mira vetes time. Vitin tjetër, Edi, mendon që jam gati? Prit edhe pak, ndoshta nuk je akoma gati. Dhe i thash, dëgjo, unë o këtë vit, o kur. So, iku ora. Iku koha. Kështu që thash, okej, po marrë pjesë, edhe një dola. Çfarë duhet të përgatitesh e ti gjatë këtyre viteve? Si përgatitet një mis? Nuk i mjafton që ti jesh e bukur? Personalisht kam pasur një përgatitje goxha të gjatë, që nga aspekti i karrierës deri në fizikun tim, në përgatitjen time shpirtërore, atë mendore, ka dalë ngadalë çdo gjë. Pse, përmeqenëse përmendë pjesën e mendjes, pse mendon që kishe nevoj për të përgatitur? Mendon që është një pesë shumë e madhe mbi supe që ti të përfaqëson Shqipërinë në një kompeticion të tillë kaq të rëndësishëm? Patjetër që është një pesë shumë e madhe dhe do një njerëz vërtet shumë të mirë formuar dhe të informuar njëkohësisht për të ditur se çfarë po bën, ku po shkon dhe çfarë peshë ti je duke mbajtur në shpatullat e tua. Pra unë prezantoj vendin tim, prezantoj Shqipërinë, njerëzit e mi, nuk përfaqësoj më vetëm veten time. Kështu që në momentin që dikush e fiton këtë titull, duhet ta mendoj shumë mirë. Dhe kur e kisha Edin fakt të ftuar para 2-3 emisionesh, pikërisht të gjitha, e pyeta pse ne nuk kemi arritur që të bëjmë edhe më mirë, dhe të kualifikohemi edhe më mirë në Miss Universe, dhe ta sepse shpeshherë shumë nga vajzat nuk e marrin ai seriozisht, nëse jashtë përgatiten prej shumë kohësh dhe e shohin si objektivin kryesor gjatë atij viti, po që fillon edhe përpara, vajzat shqiptare nuk e bëjnë gjithmonë këtë gjë. Mendoj që e marrin më shumë nga aspekti personal, sesa nga aspekti që ke një përgjegjësi për gjithë vendin tënd. Pra është një komunitet shumë i madh që ti përfaqëson. Unë këtë vit nuk do shkoj vetëm si Francesca, do të shkoj si vajza që vjen nga Shqipëria për të përfaqësuar njerëzit që janë, që jetojnë aty. Pra të gjithë ato bukurinë e vendit tonë, të gjithë vlerat që ne kemi, vajzën shqiptare, vajzën e thjeshtë, vajzën punëtore, këto janë gjërat që unë dua të prezantoj në Miss Universe. Cilës nga konkurentet këtë vit i druesha më shumë? Gjithse cilës. Pra, gjithdo vajzë kishte bukurinë e saj, kishte, dikush kishte ecjen më të forë, dikush kishte personalitetin më të forë, dikush kishte më aftë me kamerat, më aftë në foto. Pavarësisht që shumë ndonin, dhe e kam parë dhe një rrjetet sociale që Francesca është përgatitur, pasi ka një feedback, por nuk është e vërtet fare. Gjithdo vajzë ka veçantinë e saj, kështu që gjithdo kujt mund t'i druesha. Ka qenë pak një koment që Francesca duke pasur shumë eksperiencë,
shumë eksperiencë. 5 vite, po nuk janë pak, sepse keni nisur 14 vjeç, dhe duke qenë që ke bashkëpunuar me shumë firma prestigjioze fotograf, pra futeshe me një avantazh që është eksperjenca. Mendon se ka ndikuar tek ty pikërisht kjo eksperiencë atyre viteve? Besoj mund edhe të ketë ndikuar për mirë, por është një kohë që unë kam kushtuar vetes time, karrierës time, për të qenë më e mira e vetes time. Këtë gjë mund ta kishte bërë çdo vajzë. Pra, sot flasim, jemi në 2024, ka kurse të ndryshme, nga fotografia deri tek mënyra që ti shkon, dëmson qëndrimin, mëson mënyrën që ti mund të flasësh, mënyrën e prezantimit të vetes tënde, kështu që thjesht është një kohë e shpenzuar që ti ja kushton vetes tënde. Pra është një përgatitje që ti do që t'ja kushtosh vetes tënde. Këtë gjë unë e kam bërë, kështu që... Kjo nuk është vetëm mua më bënte vështypje, më bënte për qeshur, se... Okay, bravo i qoftë ai vajza që ka investuar te kjo gjë që do ta bëj. Kështu që është një shembull që mund ta bëj kushdo, dhe madje është mirë sepse ne shpesh e shohim që në Miss Universe përfaqësuese të ndryshme të shteteve të tjera janë edhe goca që janë nga 24-25 vjetë që vinë me një karierë shumë të konsoliduar, jo vetëm sa i përket modelingut, që kanë autoritet, pra nuk është ma jo ideja e misit. Për shambull, misi i këti viti, Shejnis, ka qënë për shumë herë, pjesëmarrëse në shumë kompeticione, modele gjithashtu, dhe këtë vit ishte në Miss Universe, ku u përzgjodhe fituesja Miss Universe. Kështu që nuk ka lidhje fare feedbacku, rëndësi ka mënyra dhe rëndësia që ti jep këtij spektakli. Po vajzat që konkurrojnë në Miss Universe, i ke parë miset e tjera? I kam parë, madje në datën 8 qershor, ku gjithashtu unë kurorzova, ishin kurorzuar dhe 9 ose 10 miset tjera, dhe më vjen shumë mirë që lobimet dhe të gjitha shpërndarjet që kam pasur në Instagram kam qenë dhe unë një ndër tyre që ata mendonin që unë isha pretendente të paktën deri tek 10-ja ose tek 5-ja. Vazhë që tani deri te 10-ja dhe 5-ja. Shpresojmë që po, pse jo, me punë dhe me mund të arrijë çdo gjë. Deri te 5-ja them unë, nuk e pranoj poshtë 5-s. Okej? Në rregull, po. Në rregull? Në rregull. Mos më zgjinje. Bësha katër. Normalisht edhe kjo është ndonjëherë një përgjegjësi që mund edhe të stepi dhe të friksoj që ne ja vendosim cili do përfaqësim që na bëhet jashtë. Ndonjëherë nuk mjafton vetëm bukuria apo inteligjenca, ka dhe faktorë të tjerë që ndikojnë pastaj se sa mirë përfaqësohesh. Patjetër, patjetër, por ne do punojmë, do mundohemi dhe shpresojmë që të arrijmë dhe të marrim më të mirën nga i gjithë ky spektakël. Tani kthehemi pas pak në kohë. Cili ka qenë momenti i parë që ti kuptove që, okay, do bëhem modele, unë vlej për këtë punë? Atëhere, në fakt ka qenë shumë momente që unë e kam kuptuar që unë kam qenë për këtë botë dhe një nga momentet ka qenë edhe një photoshoot që unë kam bërë për Amin. Kam shkuar, më lyen, fillova make-upin, fillova flokët, filluan fotografit, çdo gjë. Dhe kur kam shkuar në shtëpi, kam thënë mamit, kjo është ajo që unë dua të bëj, kam kuptuar që kjo është bota që unë i përkas, të di ta bëj më së miri dhe kam menduar pse jo të filloj dhe të bëhem pjesë e kësaj gjëje. Mami ka qenë gjithmonë dakord që në fillim? Patjetër. Mami jo. Patjetër. Gjithmonë me ty. Është një nën shumë që gjithmonë na ka qëndruar afër dhe gjithmonë na ka qenë aty për ne për të na suportuar në çfarëdo lloj ëndre apo çfarëdo lloj rruge që ne kemi dashur që të zgjedhim. Megjithatë, mua më duket një çik shumë si e vështirë ndonjëherë se duke qenë se unë e di që mami jote gjithmonë me ty në çdo hap, nuk të ndahet në asnjë sekond. Ka një moment që thua ma solle në majtë e hundës, më lër pak hapësirë apo të lë ajo të hapësirë. Se nuk na dëgjon mami, nuk është këtu mami. Jo, është okay. Mami në tjetër kohë është dhe menaxherja ime dhe kemi një lloj marrëdhënie shumë të çuditshme. Domethënë sa herë shikoj tamam si menaxher dhe shumë herë shikoj edhe si mami. Dhe ndonjëherë i kthehem dhe si menaxher, dhe më thotë, vajzja mami jotun, dhe më huo, ma tani u kujtove ti. Më thuaj se jam kurioze. Një episod shumë, një episod ku i fletë si menaxher dhe një moment kur i fletë si mami. Dhe si kur i fletë si menaxher, në çfarë situatash? Çfarë mund të do? Gjithmonë kur vjen puna tek puna. Domethënë pak a shumë është mami më shumë njerëj i hapur, shumë liberal, shumë suportues. Dhe më ka thënë që kur vjen puna tek puna jote, un jam menaxheria jote dhe normalisht që do më dëgjosh nga 1-shi tek 10-a. Kur vjen puna tek nëna jote, un jam nëna jote, do t'jap një këshill, do të suportoj patjetër, por është jeta jote në fund ditës, duhet bësh gabimet e tua, duhet të fillosh të kesh dhe ti eksperiencat e tua. Un jam këtu për ty, çfarë do lloj zgjedhje që bën, çfarë do lloj gabimi që bën. O, sa e bukur. Po.
Vani shënim, digjoni. Nga është një gjë shumë e mirë për vajzat e reja që të kenë këtë lloj marrëdhënie me nënat e tyre, sidomos tashmë që pse jo ta kenë këtë marrëdhënie edhe këtë komunikim. Po kur bëhet fjalë për shkak të ndonjë pëlqim, për djemt, i flet, tani ndonjë pëlqim e ke se po patjetër, por për shembull, mami më është pak me të vjetër kur vjen puna te kjo pjesë. Më thotë, po shkruaj kështu, po thuaj kështu. I tha, mami, po hiku, o mami, si hiku, më thot mua, djemë të morë në kohën tonë, thoshtë e në ndishtin me vite, kurse sot ju, thot me një blok, e keni shumë të lehtë. Shumë e vërtet, në fakt kjo gjë. Por unë dhe ti pak i çuditshëm, jam më shumë e fokusuar tek puna dhe tek karriera ime, sepse mendoj që dhe të krijosh marrëdhënien me dikë, sidomos kur vjen puna tek pjesa e të ndjerit e dashurisë, do dhe ajo vëmendjen dhe kohën e vet, gjë që unë për momentin nuk e kam. Është shumë e vërtetë kjo pjesa, se ndonjëherë duket si një fjali klishe që jam e fokusuar te kariera, po jo, pak është, e vështirë ndonjëherë të bësh të dyja. Kur e dëgjoj dikë, ja besoj sepse çdo gjë do kohën dhe vëmendjen e saj. Po nëse do të bëj zemra bam, do bësh dashuri për dikë që do të thotë okay Francesca tani. Aman mi Aulona le t'ja bëj zemra bam. Po pritë, nuk e kam mbaruar se ai do të thotë lëri tani këto punët me misin e këto, se mua s'më pëlqen më. Jo. Për këtë e shikon që nuk e shletja bëj zemra bam. Mendoj që një njeri kur ja nisin ato ndjenjat, pra kur flasim, kur vjen puna për të dashur dikë, duhet ta duash ashtu siç është, pra me të mirat, me të këshillat e veta, me punën e tij apo të saj. Dhe në momentin që respekton njeriu që ke përballë, respekton çdo gjë që vjen para apo pas tij. Ka rëndësi që partneri yt të jetë i bukur fizikisht, siç ti je? Unë besoj shumë tek bukuria shpirtërore. Një njeri kur është i bukur brenda, e përcjell edhe nga jashtë. Edhe mendoj dhe besoj shumë dhe tek energjia që ti përcjell. Jam shumë e lidhur me energji, se sa me bukuri. Bukuria shkon dhe vjen. Oh, nuk e di, po këto miset janë bërë shumë të zgjuara. Ashtu, a? Nuk kanë qenë kështu. Për te shakave, kjo është një paragjykim që ka ekzistuar gjithmonë për miset, apo për modelet, apo për gocat e bukra. E ke ndjerë ndë njëherë? Në fakt, e kam ndjerë shumë në momentin që kam filluar karrierën time dhe deri më sot, që madje edhe këto ditët e fundit që u kurorëzova, filluan ato mesazhet, jo është e bërë, jo është e pabërë, jo nuk është e zgjuar, jo nuk është e informuar, jo ndoshta do kishim në një përfaqësuese më të mirë, në një përfaqësuese më të keqe. Mendoj që njerëzit asnjëherë nuk janë të mjaftuar me askënd. Sidomos ne që jemi dhe një shoqëri pak maskiliste, gjithmonë mendojmë që dikush tjetër mund të jetë më i mirë, dhe kur kam krahasuar dhe gjithë suportin që kam marrë nga njerëzit që nga Nicaragua, nga Venezuela, nga gjithë vendet e botës, me mesazhe që vinin nga vendi im, isha vërtet, doja, wow, por pse? Por në fund të ditës, e di që ndoshta dhe ata njerëz që me ato mesazhet negative, do jenë dhe ata që do jenë dhe me këto mesazhet pozitive. Dhe jam këtu për t'ju treguar që miset janë inteligjente, mund t'jenë bukura, por janë inteligjente, femrat shqiptare janë të thjeshta, janë të bukura, por janë dhe të zgjuara, dhe ne mund t'ja dalim dhe vetë. Pa support, pa mbështetje, vetëm me fuqinë dhe krahët tona. A, sa bukur e ka thënë! O, ja japim direkt atë çmimin e Miss Universe dhe e mbyllim me këtë flasë që ta bind. Këto komente që ti the, ka pasur momente që mbase në fillimet e tua të lëndonin, të mërzisnin, të ndikonin? Pa tjetër, por jam dhe pak në tyrë mos kokqarse dhe duke pasur dhe një familje që gjithmonë kam bështetur, kam pasur dhe komunikimin me prindrit dhe gjithmonë kanë qënë kraun tim, duke më thënë, dhe duke më edukuar në atë lloj mënyre që thjesht nuk duhet të të interesoj opinioni publikut, më shumë se sa duhet të të interesoj opinioni i familjes tënde dhe çfarë ti bën për jetën tënde. Sepse në fund të ditës gjithçka mendoj që shkruhet në një libër që ne kemi të jetës tonë dhe çdo kush nga ne jep një llogari lartë. Për te të qenit një mis apo një modele, të qërë do të bësh kur të rritesh? Unë të bëhem, në fakt, është një pyetje shumë e bukur. Deri në moshën 13 vjeçare, kam dashur të bëhem një avokata. Sepse thoja, unë besoj në drejtësi. Shu e hanë gjithë avokatët. Por tani kam ndryshuar shumë këtë drejtimi im dhe shikoj më shumë vetën të lidur normalisht me fushën e modës, dhe pse jo një fashion design. Në fashion design, po duat filloj studimet këtë vit në universitet,
për fashë design, kështu që muroni fat edhe në këtë fat edhe këtu. Deri tani si të ka rezultuar? Konsideron veten një njerëz me fat? Po, edhe jam gjithmonë falendëruese Zotit, sepse kam qenë gjithmonë në kohën e duhur me njerëzit e duhur. Edhe punuar, normalisht kam punuar shumë fort, por më kanë ndjekur dhe fati. Për te Miss Universe, patjetër besoj është eksperjenca më e bukur deri më tani. Këtë do veçoj një tjetër eksperiencë gjatë këtyre viteve në karrierë si modele? Më të bukur. Në fakt do të veçoja momentin e parë ose ditën e parë që kam nisur jam nisur për në Lebanon, kam qenë vetëm 15 vjeçë, edhe me shumë vështirësi sepse rregulli kushtetuta shqiptare nuk lejon që të miturit të kalojnë pa praninë e prindërve etj. Me shumë vështirësi kam shkuar në Lebanon dhe jam fotografuar nga një fotograf shumë i njohur në vendet arabe, në Turqi dhe më tej. Aty jam fotografuar dhe dridhesha sepse i thoja shoqëve vetëm ja do më pëlqej apo nuk do më pëlqej. Por tashmë kam gati 3-4 vite që punoj me të, në vazhdimsi dhe jam tepër e kënaqur. Nga feedback-u që kam marr nga ai, nga arritjet profesionale dhe nga mënyra se si ai më ka arritur tamam, kam marr një vajzë 15 vjeç dhe sot jam këtu. Për gjitha vajzat që janë në fillimet e tyre dhe të shohin këtë intervistë thonë, "Ok, po si mundet të vendosësh kontaktet? Si mund të bashkëpunosh me fotograf të huaj? Si funksionon? Si ka funksionuar për ty?" Si që thash, gjithmonë kam qëlluar në vëndin e duhur me njerëzit e duhur, pika e parë. Pika e dytë kam pasur menaxhim vërtet mirë, pra mamin, është, e kam pasur në familje, e kam pasur menaxhere, e kam pasur infermiere, e kam pasur gjithë shka. Dhe kjo ka qënë një plus shumë i madhë për mua. Korrektësia, duhet janë shumë korrekte, sepse shumë vajza që i futen kësaj fushë, këti rukëtimi, por nuk janë korrekte, janë me dy mendje, e duan apo nuk e duan, duhet ta duash shumë këtë punë, sepse ka shumë bryla, ka shumë rrugë të vështira, ka dhe shumë rrugë të bukura. Por vërtet duhet jesh korrekte, duhet jesh e saktë, duhet ta duash, dhe çdo gjë vjen vetvetiu. Pjesa më e vështirë cila është? Pjesa më e vështirë është mënyra se si ti paraqitesh në kamera, paraqitesh tek njerëzit, paraqitesh tek shoqëria që ty do të rrethoj në këtë rrugtim. Duhet të kesh një pikë synim. Nuk duhet të merresh këtej andej, kupton, të lëkundesh. Duhet të jesh thjesht me pikësunimin tënd, të ecësh drejt me drejtësi, me korrektësi. Sa e vështirë, se ndonjëherë Francesca normalisht të gjithë dimë që në botën e modelingut, të televizionit, të artit, ka edhe ngacmime, ka edhe oferta që ndonjëherë mund të të pengojnë rrugës. Sa e vështirë është që të kalosh këto ngacmime që mund të të vinë pa të të prishur punë në karrierë. Mendoj që është e vështirë. Mendoj me menaxhimin e duhur të situatës apo me një menaxher të mirë mund të përballosh dhe mund të menaxhosh çfarëdo situate që jo vetëm në këtë rrugtim, por edhe në jetën tënde mund të di. Është më vërtet në fakt, sepse duke pasur menaxher afër deri pastaj kur është mami. Është thjesht mënyra e menaxhimit të situatave, sepse ka ndodhur për shembull raste që mami nuk ka qenë fare prezente, mund të ketë ndodhur në një lokal apo në një bar që ti ke qenë thjesht e që dhe nuk e menduar kur që mund të vi diçka, thjesht mënyra e menaxhimit, pra qetësia dhe çdo gjë tjetër që ti e mendon që okay, duhet të uraj qetësinë, duhet të uraj një lloj niveli të imazhit tim, kalon edhe bëhen kaluse çdo gjë. Edhe për këtë arsye ti je ndër vajzat që s'përflitesh asnjëherë nëpër portale. Jam munduar, edhe pse jam gazetare. Edhe jo, jam kurioze si ja ke dalë. Jam munduar të ri shumë larg këtyre news, kështu skandale, nuk më kanë pëlqyer asnjëherë. Ndoshta kam pasur dhe mundësinë, rastin, sepse ka shumë njerëz që ndonjëherë i bëjnë dhe se duan, nuk më pëlqejnë skandalet. Kam dashur gjithmonë që të dëgjojmë për punën time, për mundin dhe djersën që unë edhe familja ime kemi kaq vite që luftojmë. Tregon kujdes me ushqimin, me stërvitjen, je patjetër. Shumë. Por kam dhe fatin që nuk jam shumë fan se ëmbëlsirave, gjë që më ndihmon shumë, por para periudhës të misit, kisha një periudhë që vërtet nuk ndalesha dot të ngrëni. Nuk e di nga më vjen gjithë ajo fuqi dhe gjithë ajo energji për të ngrënë. Por mundohem. Kam edhe mamin që më thotë Francesca po ha shumë, stopo. Por mundohem. Mundohem që të ruhem sa më shumë. Nuk kam një lloj diete strikte, që të jetë strikte, por po, edhe palestër. Palestër gati 2 ose 3 orë në ditë. Sepse shohin shpesh mise dhe modele që janë që gjithë kohës me suflaqe, me sanduiqe në përduar, me pizza. Jo, jo. Jo, nuk jo.
jemi drejt një jetë të shëndetshme. Ashtë dhe po si, po si dhe fitojmë ndryshe burore. Ne jemi qëfar hamë, kështu që... Ndërkohë... Të ndjekim dhe ty, Aulona. Faleminderit, Francesca. Babi, si e priti, qarë... Atëherë, në fakt, shumë rita, unë ja japë mamit, por në fakt shumë rita i ka babi. Babi më është një ish ushtarak, nuk kam folur asë një herë për babin, por mosë shumë ti karakterin e kam kompletësit të ti. Babi më është një ish ushtarak, korektësin, gjdo gjë perfekte e kam marrë nga i. Çdo gjë që më ka mësuar, pra e mira dhe e drejta, unë jam njëri që o them me bardhë ose e zezë, e kam nga i, është njëri shumë liberal, është njëri shumë bështetës, është një baba besoj shumë krenar për fëmijët e ti. Po do jetë dhe për fëmijët e tu. Në fakt, unë ju them fëmijët e mi, sepse motrën edhe vllajin tim unë e kam rritur vetë. Edhe shumë herë të dyja ta më thonë, meri këta fëmijët e tu, edhe edukoj pak. Edhe kështu. Nuk ka qenë ai në asnjë moment? Jo, kur. Po them pengues, asa po të dhe ndjer. As edhe një herë. Babim e hap Instagramin vetëm një herë në ditë, kur i them unë babi hape se kam postuar, edhe më bëndë një koment ose në një like, edhe that's it. Dhe mesajët e vetë me të babit janë, a ke mbritur, a je mirë, a ke ngrën, edhe kaqë. A i thot, unë e di qëfar vajzë kam, qëfar vajzë e kam edukuar dhe kam mbritur, bota thot është e egër, por thot, me edukatë që të kam dhënë, mendoj thot që mund të apërbalosh. Përbalarët që duam. Pa tjetër. Ushtofshin. Për të mbyllur, shtë jemi në fund, qëfar pret nga Miss Universi? Nga Miss Universi këtë vit, pres shumë, që vëndin tonë të arendisin aty ku duhet, aty ku e meritojmë. Dhe pres që të vihet në pa, si që dhe thash, bukuria shqiptare, tradita shqiptare, jeshtësia shqiptare dhe gjithë shka që popullion ka, mbizotëron dhe duhet të transmitoj dhe të nahiki pak a inami i keqë, shqiptarët, shqiptarët jo, shqiptarët janë shumë punëtorë, shqiptarët ja dalin vetë, dhe madje ideja ka ndalë ku do në përbot, ka shumë e ka shumë vita. Shumë vërtet, dëshiron që më pas karriera jote të vazhdoj dhe Miss Universi të hapi dyert për një karriera ndërkombëtare. Pa tjetër që po. Kjo është një ndër, edhe një dëshirë që unë të auroj shumë të realizohet, sepse me lindon, një vajzë shumë e bukur nuk ka nevoj për fjallë, po shumë e bukur dhe në mëndje. Edhe kjo është një blerë shumë e madhe për ty. Shumë faleminderit. Bravo për babin dhe për mamin që kanë rritur dhe që kanë bashkuar genet që kanë bërë këtë bukuri. Faleminderit shumë, Francesca, e shumë shumë burora. Faleminderit dhe ju që në ndoshin në këtë pjesë të parë, publicitet, i kthehemi pas pak. Ajo është një grua cila ka pasur goxha sfida në jetë, për gjithatë gjithmonë ka ditur se si të eci me kokën lartë dhe ti përballoj. Për të folur pikërisht për këto, për momentet e bukra dhe më pak të bukra të jetës së saj, kam të ftuar sot Brunilda Ahmetaj, e cila është bërë shumë e bukur. Faleminderit. Dhe do na tregoj se çdo të thot të jesh një grua e fortë. Ah, të jesh një grua e fortë do të thotë që të gjitha këto sfida të vështira, të kesh durim edhe ti kalosh, ndoshta edhe duke i përjetuar keq, po që e rëndësishme është që ti kalosh. Cili ka qenë momenti më i vështirë, sfida jote më e madhe? Sfida ime më e madhe ka qenë një problem që së fundmi kam hasur në lidhje me shëndetin, dhe që mendoj që me gjithë të forcë që po ndjej që kam brënda vetës time, mendoj që doja dalë. Si reagon një riu kur kupton që ka diçka që nuk po shkon me shëndetin e ti? Të flasë për vetën, e kam përjetuar shumë keqë, me të qara, me mërzi, her pas here, ndoshta edhe me revolta të natyrave të ndryshme, por që... Jeta kjo është. E vlerëson më shumë jetën kur përballesh me sfidat të tila? Është, aty kupton që jeta është, ka shumë vlerë, dhe normalisht janë fazat që njeriu
kupton se sa e rëndësishme është jeta, vetëm në momente të tilla kur has probleme serioze me shëndetin. Ka njerëz që të largohen kur kuptojnë mbase që nuk je më aq mirë sa ke qenë, kur mbase ti mund të kesh nevojë për më shumë ndihmë, shumë përkushtim? Ndodh që disa të largohen, disa të afrojnë më shumë. Dhe ajo që është me çuditshme është se njerëzit që ti konsideron më të afërt edhe më të rëndësishëm të jetës tënde të distancohen. Siç është dhe ish partneri yt. Le të themi, po. Të cilin ti je ish bashkëkorti yt, ti je në një proces divorci. Po, momentalisht po. Kjo ka ardhur pasi ti mësove për probleme shëndetësore që kishe apo ishin nisur? Në fakt jo, ne kemi pasur probleme vazhdimisht. Por kjo ndoshta ky ishte momenti që un kuptova që nuk ishte i duhur i për mua, për sa kohë nuk më qëndroj afër në momentet më të vështira të jetës time. Ishte kjo arsyeja që të çoi në divorc? Jo. Jo, ka pasur shumë arsye, por ashtu si që thash edhe pak më përpara, duke marrë parasysh që do jem e fortë, do t'i përballoj të gjitha, do t'i kaloj të gjitha problemet që kam, më falë, e pata pak të pamundur në këtë fazë, sepse kisha një ngarkesë shumë herë më të madhe dhe normalisht rezultoi që duhet merrja një vendim shumë të rëndësishëm për veten time. Për sa kohë ishte diçka që mua po më kërcënon të jetën. Në që kuptim për të kërcënon të jetën? Së mundja që... Ishte kaq, është kaq e rëndë? Po. Fëmijët e tu si reaguan, sikur ti ketë një djalë dhe një vajzë, në mos gaboj? Kam një vajzë dhe dy djemë. Dy djemë? Po. Ndjes. Kur morën vesh për sëmundjen dhe më pas, kur morën vesh për divorcin? Në të dyja rastet, po them atë të sëmundjes se kanë përjetuar më keq, ndërsa çështjen e divorcit e kanë pritur. Për shkak të... Kanë qënë prezent në gjdo situatë. Si merët vendimi për një divorc? Kalon vitet, t'je proceson, t'je bë dhe një mundësi, thua do e provoj prapë? Në fakt, unë kam dhënë disa mundësi, edhe nuk ka funksionuar. Në këtë mënyrë kam bingarkuar veten, jam lodhur e stërmunduar, dhe nuk ka funksionuar. Kështu që... Ikën dashuria? Them që zbehet edhe kupton që nuk e kem atë ngrohtësinë, atë dëshirën për të qëndruar me atë njeri. Ka qenë një divorc i lehtë, me mirëkuptim? Me mirëkuptim, thatë? Po. Ja. Unë e mora këtë vendim jo në momente nervozizmi, e kam menduar gjatë, por ndoshta nuk e kisha menduar këtë moment. Por ashtu erdhën gjërat dhe mendova që në këtë fazë t'i jap fund martesës. Po nga ana profesionale, si e ndjen veten në këtë periudhë? Ndihesh realizuar? Mendoj... Një pushën e gastronomisë? Po. Mendoj që kam bërë gjithmonë atë punën që e kam pasur shumë dëshirë dhe normalisht e kam kryer me shumë pasion, por momentalisht kam në një pikë që në diçka që e kam pritur prej kohësh. Fatmirësisht, gjërat më erdhën shumë mirë dhe ndihem shumë mirë aty ku jam. Nuk mund të na thuash diçka më shumë? Jap mësim në një shkollë gastronomie normalisht. Të pëlqen? Po, më pëlqen. Jesh në statusin e personit që jep mësim? Po. Unë di që ti ke pasur marrëdhënie shumë të mirë me vajzën tënde. Po, është e vërtetë. Por muajt e fundit ka pasur një ngërç mes jush. Po, është e vërtetë. Për çfarë arsye? Cila është arsyeja? Arsyeja nuk është divorci, sepse normalisht ajo ka qenë para përgatitur për çështjen e divorcit, por disa probleme që kemi pasur kohët e fundit me babain e saj, normalisht. Ajo e ka baba dhe sigurisht e vlerëson shumë për atë që është. Shprehet që i dua të dy njësoj.
Dhe është shumë e lidhur me atë, por në një moment pati një zemërim me mua dhe u distancua paksa. Si janë marrëdhënie sot? Jo siç kanë qenë. Ti shoh që i ke sytë me lodh. Ajo është vajzë shumë e zgjuar edhe mendoj që dhe mua më ka dhënë shumë kurajo në fakt. Por do ta kuptoj me kalimin e kohës. Është akoma e vogël. Bën ti për të folur me të, për sigurisht. Sigurisht po. Dhe çfarë merr nga ana tjetër? Ndonjëherë të njëjtat reagime si unë. Ndonjëherë është shumë të ftohta. Po marrëdhënia me djemt? Është shumë e mirë. Kam pasur shumë merak në fillim kur mora vendimin për djalin e madh, por më ka surprizuar. Edhe pse është shumë i vogël, 13 vjeç. Në që kuptim të ka surprizuar? Çfarë të thotë? Më ka folur si një burrë. Si një burrë i rritur. Si një burrë i pjekur. Për shembull, do të qëndroj unë gjithmonë afër, do nuk do jesh vetëm, do jesh me mua. Nuk mos ke frikë për asgjë. Shko, Bruna, shpesher fëmijët janë arsyeja pse shumë gra sidomos nuk marrin dot të vendim kaq të vështirë saç është divorci për përfunduar një marrëdhënie që nuk shkon më siç duhet për një mijë e një arsye. Po unë mendoj që çdo grua në rast të parë ka të drejtën të mendoj për veten e saj, sepse duke mos qenë nëna e lumtur apo dhe baba i lumtur, duke mos pasur një ambient familjar të lumtur, patjetër që nuk mund të rrisësh asmi më pas të lumtur. Kështu që pavarësisht atyre ndjenjave të fajit, që unë besoj çdo grua i ka, dhe unë ndjej që ti ke, unë mendoj që ti ke marrë, ke bërë vendimin e duhur nëse ti ke ndjerë që ka ardhur momenti mbas disa provash që i ke dhënë marrëdhënies dhe përpjekjeve për të divorcuar. Dhe të doja mos kishe ndjenja fajit. E kisha menduar më të vështirë, të them të drejtën. Dhe ndoshta duke menduar kështu, e kam shtyrë divorcin, por ta dija që ishte kaq e thjeshtë, do ta kisha bërë edhe më herët. Çfarë të trëmte më përpara, mbase për gjitha vajzat dhe gratë që po na ndjekin edhe nuk shkëputen dot nga një marrëdhënie në cilën nuk duan të shndrojnë. Para unë kam pretenduar që çdo gjë do rregullohet. Sigurisht me përpjekjen e të dy palëve, por normalisht kur vetëm njëra palë është dakord për të rregulluar gjërat marrëdhënien. Dhe gjithçka tjetër që nuk shkon mirë, nuk funksionon vetëm me njërën palë, duhet përpiqen të dy. Më ka shtyr ndoshta çështja e mentalitetit, fëmijët, kush si do ta përjetojnë fëmijët, si do më shkojë jeta mua. Kështu që momenti i parë kur i the atyre që kishe marrë vendimin që do ndahesha, fëmijëve? Po them që ishim pak a shumë në djeni, nga situatat, nga bisedat që bënim her pas here. Edhe debatet që bënim sepse ndo është arsyeja kryesore e debateve. Çfarë nuk shkonte në martesën tuaj? Komunikimi dhe mos vlerësimi. Kjo ishte arsyeja më kryesore. Ti nuk ndihesh e vlerësuar më në atë marrëdhënie? Absolutisht. Kjo ka qenë arsyeja kryesore. Çështja e komunikimit. Po kur komunikove me familjen të ëndë, me familjarët e tu, se shpeshherë është edhe familja që thotë po duro, po shëndro. Me thënë të drejtën, e kam menduar shumë të vështirë dhe mendova që në një periudhë të caktuar kohë nuk doja të t'i takoja. Nuk doja që t'ja u thoja. E mora vendimin vetë dhe ju qëndrova larg gjithë njerëzve të mi. Mendova që po të jem afër tyre, ndoshta do ndikojnë ashtu si që edhe kanë ndikuar në gjithë jetës. Dhe kur jam ankuar ndonjëherë,
Por ky vendim u marr larg tyre dhe isha shumë e vendosur kur ja u thash babit tim të parit. Në momentalisht unë kam vetëm babin. Sigurisht që nuk e priti mirë, por gjeta dhe unë ndoshta momentin për t'ja thënë në një mënyrë që mos të reagon të keqë. Mendove për të? Po. Po, sot? Ai është... E ka pranuar? Tani po. I kam shpjeguar çdo situatë, i kam folur shumë hapur me të, sikur ndonjëherë. Dhe më kam mbështetur. Është momentalisht e shoh si njeriu më të rëndësishëm në jetën time. Duke qenë se nuk kam as mamën. Dhe nuk e kam pritur nga babi, nga natyra, nga tipi që ka ai, domethënë nuk e kam pritur. Është pak autoritare dhe po siç janë një pjesë e popullarëve shqiptar. Jo gjithmonë jemi ndjerë komode të flasim dhe të komunikojmë, por më tepër për çështje të rëndësishme. Ti jeton vetëm me djemt tani, me djemt? Po, vetëm me dy djemt. Por deri para një viti dhe vajza ishte me ty? Unë nuk kam një vit që e kam. Jo, më them, duke sikur më thënë që vajza ka një vit që nuk komunikon. Pak kohë, shumë pak kohë. Por kemi jetuar të gjithë bashkë një vit. Kemi pothuajse një vit e ca që bashkëshorti nuk ndodhet këtu. Kam jetuar vetëm me vajzën dhe me djemt. Dhe e kam marrë vendimin gjatë kësaj periudhe. Momentin që unë kryva ndërhyrjen në gji. Ai jo se refuzoi ardhjen, po u justifikuaj që e kam pamundur të vi. Jeton jashtë. Jeton jashtë. Dhe gjatë kësaj kohe kanë qenë marrëdhëniet shumë të ftohta. Vajza tani është jashtë apo këtu? Vajza është momentalisht jeton këtu, por bën ato lëvizjet e veta herë pas here për shkak të këtyre angazhimeve që ka të sajat. Momente të bukura. Se folëm vetëm për momente të hidhura, të mërzitura. Momente të bukura. Cilat kanë qenë në jetën tënde? Momente të bukura sigurisht kanë nga fëmijëria shumë. Edhe pse ka qenë një fëmijëri shumë e vështirë. Se? Po sepse ne erdhëm nga një fshat i Vlorës edhe erdhëm në një moment ku nuk ishte shumë e thjesht të shpërngulesh nga një fshat edhe të vijë të jetoje në Tiranë. Nuk lejohej. Babi, duke qenë se ishte shumë punëtor, shumë i zoti, e mori guximin dhe me 5 fëmijë të shpërngulej nga fshati. Erdhëm të jetonim këtu në Tiranë, por duke qenë se u përballëm me një situatë që nuk ishte parashikuar, nuk gjetëm një shtëpi ku të fusnim kokën dhe jetuam disa kohë me djalin e hallës, i cili na hapi derën e shtëpisë së tij për të bashkëtuar me ta, por shtëpia ishte shumë e vogël edhe babi dhe mami u detyruan që dy prej fëmijëve që isha unë dhe njëra nga motrat na çuan në një fshat të Mallakastrës të jetonin me dajat. Dhe pjesa tjetër e familjes të jetonin këtu. Unë nuk e mbaj mend atë periudhë, por mbaj mend periudhën që kam jetuar tek dajat në fshat, por nuk mbaj mend përjetimet e tyre në atë banesën e vogël me njerëz të tjerë në shtëpi. Dhe her pas here kur tregojmë, domethënë, edhe pse kanë qenë vuajtje, ata i tregojnë me shumë nostalgji dhe thonë që ne e flinim në një tavolin portative, njëri flinte lartë, të tjetri flinte poshtë dhe dikur pastaj kishin siguruar një stol nga lulishtja edhe kishin shtruar shilte për të fjetur njëri nga familjarët. Do me thënë shumë, shumë vështirësi. Po. Sa zgjati kjo ndarje? Pa kohë ka qënë, nuk e mbaj mend mirë të them të drejtën. Pastaj ju erdhët prapë në Tiranë? Ne erdhëm prapë në Tiranë dhe vazhduam shkollën këtu, ishim shumë të vogla. Edhe... Si ishte përshtatja me jetën e Tiranës, pasi vije nga zona rurale? Mua, unë nga që nuk isha ardhur ndo njëherë, më dukej sigurisht shumë ndryshe. Edhe... Mbaj mend në atë kohë, do të them, kur kam shkuar në shkollë,
më afruan shumë xhënës, kureshte atyre për të mpyetur nga je, etjerë, nga vjen. Por jo se të gjithë më afronin, duke marë parasysh që ju kisha thënë që vinë nga fshati, ndoshta dhe dukesha që isha nga fshati. Se, nga me ndonë që më dukej? Po nga veshja, nga mënyra e komunikimit, ndoshta me ndoj. Dhe e ndjeja shumë këtë paragjykimin. I vetëmi person që më ka afruar shumë dhe më ka qëndruar shumë afer, ka qënë një kolegja juaj, personaj publik, jo një dalit shkolli, e kam pasur shoqe klase, edhe shoqe lagje. Edhe më ka qëndruar shumë afer, edhe e falenderoj shumë, sepse më ka bërë të ndjen shumë mirë. Më pas si vijoj jeta jote në Tiranë? Shumë mirë, ne duke qënë se e preka dhe pak më përpara, babi ka qënë shumë punëtorë, shumë i zoti, edhe mami gjithashtu që e mbështeste në çdo vendim që merrte. Na i rregulloi jetën shumë shpejt. Ndërtuam shtëpinë tonë, ndërtuam një dy biznese, edhe kështu varjoi, kemi jetuar shumë mirë. Jemi rritur në një familje të pasur. Pse më përmende pak më përpara faktin që ti ke pasur frikë edhe këtë pjesën e mbështetjes? Unë e kuptova si mbështetje financiare në momentin që të do divorcohesh. Nga ana financiare më kanë mbështetur vazhdimisht familja ime. Jo, po them në momentin që morë vendimin për divorc. Sigurisht që më kanë ofruar ndihmën, por unë duke qenë se jam pak kështu kryeneçe. Mendoj që edhe me këto mundësi që kam doja dal vet. Momentalisht jam duke bërë dy punë, kështu që më mjaftojnë për të jetuar mirë. Nëse do kthej kohën pas, çfarë do bëje ndryshe në jetën tënde? Do ta kisha marrë vendimin më herët. Nuk do kisha pritur të sforcohesha kaq shumë edhe t'i vuaja pasojat. Edhe të shkoja ndoshta deri në këtë pikën që mendoj që edhe stresi më ka ndikuar negativisht tek shëndeti, kështu që kam shkatruar veten time. Dhe kjo është një mesazh edhe për gjithë ato gra që na dëgjojnë, se një nga arsyet pse e kemi këtë rubrikë është pikërisht kjo, që shëmbulli i të ftuarave që janë ulur në atë kolltuk të shërbejë për dikë që mund të jetë duke kaluar të njëjtin. Edhe unë jo ka qëllim e pranova ftesën, sepse është shumë e rëndësishme, duke qenë se unë e kam menduar veten si një njeri që do ta kisha shumë të vështirë ta merrja vendimin, ose i kisha vënë detyrë vetes që do ta kthej ose do t'i rregulloj çdo gjë, çdo problem që kam. Dhe duke konsideruar veten shumë të fort, thash që ka shumë e pamundur, edhe pse forca më karakterizon. Kështu që duhet marrë një vendim të eci përpara për veten time dhe fëmijët. Edhe më shumë se jemi në fund të intervistës, sa më bën me shenjë në kohë televizive thret. Cili është një mesazh që do jepje? Mesazhi që unë jap për të gjitha gratë dhe vajzat. E rëndësishme është ta marrin atë vendim, nuk ka rëndësi se kur, asnjëherë nuk është vonë. E rëndësishme është që ta marrin atë vendim. Nuk ka rëndësi nëse janë të reja në moshë ose në moshë më të madhe. Një mesazh. Edhe kushtet në të cilat ndodhe nuk ka rëndësi fare. Një mesazh që do jepje për tre fëmijët e tu? Diçka që do t'i thoje nga ekrani? Një mesazh për fëmijët e mi. Ti duan dhe ti respektojnë të dy prindrit, t'ju qëndrojnë afër, sepse për asnjërin nga të dy nuk është e lehtë, dhe të mos bëjnë diferencima. Unuroj që mesazhi të shkoj. Faleminderit. Të ketë peshën që meriton. Faleminderit shumë për rëfimin. Faleminderit për Renatën Maulonën dhe uroj shumë që të kesh ndihmuar dikë që mbas është mes kësaj periudhe së dilemës. Shpresoj shumë. Faleminderit që na ndoqët, ka publicitet, rikthehemi pas pak.
Ka qenë një nga konkurentët surpriz të këtij edicioni të Big Brotherit, një surpriz për mirë, na bëri për vete me ëmbëlsinë e saj, por edhe me forcën e argumentit, me karakterin, me dëshirën për të shkuar deri në fund me ndimet e debateve të saj, një ndër personazhet më të zhurmshëm dhe më interesant të këtij Big Brotheri, Francesca Murati është e ulur sot përballë meje dhe ne do ta zbulojmë për periudhën para Big Brotherit, gjatë Big Brotherit dhe pas Big Brotherit. Okay. A ka ngelur gjë për të zbuluar se unë... Unë them që ka gjithmonë gjëra për të zbuluar, sepse këtu jemi të psikologu. Okay. Okay. Aty e ulur të koltuku i psikologu, okay. Që ta dirë. Okay. Dhe unë do të anisë me pyetën që ne nisim gjithmonë. Ke qenë ndonjëherë të psikologu? Jo, nuk kam qenë ndonjëherë, por mendoj që është shumë mirë që të shkosh të psikologu. Unë jam rritur në Angli, kështu që ne kemi pak mentalitet më tjetër. Në Angli është shumë normale të shkosh në psikolog, të flasësh me psikologun, kështu që pse jo. Shumë personazhet e Big Brotherit ndër vite që kanë qenë të ulur në atë koltuk e kanë pranuar që pas Big Brotherit kanë pasur nevojë për një psikolog. Është e vërtetë, yes. Si e ke përjetuar ti këtë periudhë pas Big Brotherit? Unë personalisht e kam patur pak të vështirë tani pas daljes nga Big Brother, sepse të mendosh që 4 muaj mbyllur brenda me debate 24 orë, dhe pasaj del jashtë në botën reale, dhe botën reale nuk është aq agresive, je pak në këte modën e luftës, dhe je gjithkohës në ankth, gjithkohës në majtë e gishtave, dhe unë personalisht kam patur shumë ankth që kur kam dalur, dhe kam qenë, nuk duhet të them e stresuar, po e rënduar psikologikisht, emocionalisht, shumë rënduar, dhe kam shumë nevojë për pushim, qetësi, më kanë sosur durimi, nuk duroj më asgjë. Që do të thënë edhe në debate, në biseda, po them me njerëz të tu me familjen, reagon sikur kishe përballë Heglën për shembull dhe po, në fakt unë para Big Brotherit nuk kam qenë tip konfliktual. Unë jam një person e drejtë për drejtë, gjërat që kam i them, po në përgjithësi jam shumë natyrë qetë. Dhe kur jam futur në Big Brother, jam përballur me një realitet shumë ndryshe, kur më është dashur të përshtatem atë situatën që ishte aty brenda dhe ishte gjatë agresive dhe ti duhet të mbroje veten gjithkohës, madje edhe të sulmoje me raste. Dhe tani që kam dalur dhe jam tentuar të rikthem në natyrën time, jam bërë thjesht në një fazë që nuk duhet më flasë njëri, nuk duhet më, sikur të më thot një kritik të vogël, ose një mërzi apo një fjalë të keqe nuk duhet se nuk duroj, sepse emocionohem dhe në fakt nuk është se jam në gjendje agresioni, por jam në gjendje emocionale dhe vetëm qaj. Dhe më vjen për të qarë, sepse jam like, pse po më mërzit, mos më mërzit. Po vetëm boll kam kaluar 4 muaj. Shumë njerëz si futen në Big Brother thonë që ajo eksperiencë ndihmon për të njohur më mirë veten e tyre apo dhe anë të karakterit të tyre. Ka ndodhur edhe me ty kjo gjë? Ke zbuluar ti ndonjë gjë që nuk e njihje nga vetja? Jo, në fakt për kundra zi, unë kam parë aty se sa e mirë është jeta ime. Aty kam kuptuar se sa e lumtur jam jashtë asaj shpije, sa... do më dëngjoj që unë i dija, po aty konkretohen dhe kam thënë me vetëm gjatë gjithë kohë se o zotë sa me fat jam, sa familje të mirë kam, sa mirë jam rritur, sa e bukur është jeta ime jashtë, sa rrethuar me njerëz të mirë jam në jetën time. Dhe një ndër gjërat aty që më ka bërë të shty ditët është thjesht ajo pritje që hëse edhe pak të do shkosh te njerëzit e tuaj, edhe pak të do e kalosh këtë gjë. Më the përpara se të fillosh në transmetim që ti nuk e prisje që do ecje aq gjatë. Kishte momente kur doje të dilje për te atyre që ne kemi parë, sepse disa momente janë dhënë kur ti e ke treguar dukshëm që ti ke dashur të dalësh. Patjetër, shumë raste që kam thënë me vetë, okay, do dal. Unë do hiki, unë do shkoj, nuk mund të ri më, nuk mund të vazhdoj më, kjo është bërë e patolerueshme, nuk mund të toleroj dot më. Dhe kishte shumë raste që e thoja me zë të hapur, bëja te kërkesë me veten tim që thoja okay se për të dalë duhet bëja kërkesën gjatë prime-it dhe thoja okay ku vjen prime-i, unë do dal. E pas ta vinë të prami, nuk dilja, se më vinë të keqë, ishte dhe kjo pjesët që thoje pak munges ndaj publikut që më voton që të ri, munges ndaj atyreve që më kam besuar për formatin dhe thoja duhet të presë të marri vendimin publikur që mund të dalë. Dhe vetëm për atë arsia kam nejtë. Publiku me sa duke të deshi shumë gjatë brënda. Me gjitha të,
Në disa raste ti je etiketuar dhe si acaruse, ngacmuese. E prisje, e dije që mund të kishe këtë perceptim, apo kur dole jashtë u surprizove nga komentet dhe nga mënyra se si disa njerëz të kishin parë? Jo, nuk jam surprizuar, sepse me thënë të drejtë në shumë raste po bezdisja dhe veten time. Sa që thoj, o zot, sa po bezdisja me veten time, se nuk është sjellja ime normale. Dhe, po pse e bëje? Po ishte pjesë e show-s, është edhe kjo gjëja që njerëzit nuk e kupton. M'fal, a ju doni me na pa duke hëngër, duke pi gjithë ditën dhe me nejtë si luca, se atë edhe e bëjmë, nuk është problem. Po a doni me na komentu, a doni edhe me na shajt, edhe me na lavdëru. Dhe më dhe duhet të tregoj edhe larmishmëri në sjellje, në gjëra, në situata. Dhe kur ishin situata në shtëpi, duhet të komentonin dhe duhet të çonin deri në fund. Nuk mund ta mbyllje me një... Kjo situatë është e pakëndshme dhe të shkosh të flesh gjumë, se pastaj edhe kjo është mungesë ndaj publikut që na shef gjatë gjithë kohës. Duhet ta çojë muhabetin deri në fund, argumentin deri në fund, të shkojë gjëra mrapave që edhe publiku të ishte shumë më i qartë për çfarë po ndodhte në shtëpi. Nuk ishin situata të këndshme, kështu që edhe reagimet nuk ishin të këndshme. Cili që thashë themi më i çuditshëm apo që të lëndoj më shumë që lexove apo dëgjove për veten pasi dole? Kam dëgjuar një thashë them tani që para pak ditësh, se kam dëgjuar shumë të çuditshme. Në fakt po të them dy. Okay, po të them më mirë. Njëra është që un jam shtatzane dhe kam qenë para se të hyja në shtëpi, që nuk është e vërtet. Nuk jam shtatzane dhe nuk kam qenë para se të hyja në shtëpi. Po të kishe qenë para se të hyja në shtëpi, tani bjeti që 6 muajsh edhe dukshëm, nuk është shtatzan. Nëse do isha shtatzane, do dilte në analizat që ne bëjmë para se hyjnë dhe produksioni patjetër nuk do më lejonte të hynte se nuk janë situata normale ose një ambient normale për një bajt shtëtëzane. E dyta është që nuk e di në base shqipja ime, në base shpjegimet e mija që unë i bëj nuk janë të mira, mu më kanë thënë që unë flasë shumë gjatë dhe duhet i shkurtoj gjërat, mos t'i them ka ish gjatë dhe jam munduar të flasë pak të sakt, po në base kjo ka rezultu që unë dalë kesh kuptuar, dhe unë kam thënë që shoqet e mija më zjedhin robat, dhe kjo ka dalë në përmedje se kur ato shkojnë dhe blejnë roba për mua me legët e atyre dhe mi japin. I'm like, njerëz, unë kam qenë mrena në shtëpi në izolim. Pra, unë nuk isha mundësi të shkoje të zgjidhja fustane për veten time. Bashkëshorti im nuk merr vesh, sepse nuk është fusha aty. Pjesa më e madhe bashkëshorti. Exactly. Kështu që bashkëshorti im i ka thënë shoqeve të lutem shkoni, merrni rroba për Franceskën për Prime, nëse i mungon diçka. Pastaj pjesë tjetër mund të kem pas një fustan, më kanë marrë një pal këpuc dhe ai i ka dhënë lekët për këto gjëra. Nuk është se ka dikush që i blen fustanet për mua me lekët e atyre. Do të thotë ku i ke këto shoqe të Franceskës? Pra, kur i kam lexuar këto lajmi them, o njerëz, ku i keni ju këto shoqe se kem dhe unë shoqe të tille që blejnë për mu fustane, robat kaq të shtrenjta me lekët e tyre dhe mi falin, se kjo nuk ka sens, you know? Po, të vjen të ka ardhur keq për gjërat që ke lexuar, apo i kishe menduar që do ndodhnin? Më ka ardhur keq për disa, pa tjetër, më ka ardhur keq për disa lajme që kanë dalë, që unë e kam bashkëshortin mega milioner dhe ajme manë me pasurin të ati të maramënce, sepse, dhe më thënë, unë kam punuar shumë vite, jam një vajzë që kam patur një karierë shumë të mirë në Angli, dhe kam ndihmuar gjithashtu dhe bashkëshortim tim në bizneset tona që ne kemi, sepse ne jemi 15 vjeç bashkë, ai nuk i ka arritur gjitha gjërat vetë, dhe unë thjesht kam ne duke flet gjumë gjithë ditën. Kemi punuar të dy bashkë shumë fort, dhe fakti që kjo është lajmi dhe jo vlerësimi e një vajzë shqiptare që ka arritur një gjë gjatë konsiderueshëm në Britani, nuk përfolet as kund dhe më vjen shumë keq që këto tregojmë, më vjen shumë keq që media duan të shesin antivlera, që nuk është problem të maj bashkëshorti, po kjo nuk është realiteti im. Domethënë ne duhet të tregojmë këtë vlerë në një vajzë shqiptare që ka punuar dhe ka arritur diçka jashtë dhe po vlerësohet, dhe domethënë pse jo, pse mos t'i japim këtë shembull për vajzat e reja, po duhet t'i japim shembull që hëse këtë e ma burri, është shumë shumtuar. Në vërtetë, edhe unë mendoj që mjafton të shikoje. Ja po them, maksimumi një orë ty në Big Brother dhe dëgjoje në një debat nga fillimi në fund për të kuptuar që për të bukurisë që ti e ke shumë të madhe, ti ke të bukur mendjen dhe forcën e argumentit. Faleminderit. Do të thënë, kjo është një gjë që ishte e dukshme, po
Kam patur edhe shumë komente nga njerëz që kanë thënë, "Ami mos e s'keni bërë asnjë bisedë të bukur." Ne kemi bërë shumë biseda të bukura. Jashtëzakonisht shumë biseda, sidomos ato që un kam folur për shqiptarët në Britani që un kam ndihmuar, ose sa herë që kam dalë në media në Britani që kam folur për shqiptarët imigrant, duke munduar me rregullu emrin ton, duke munduar duke ndihmuar shqiptarë që janë pa letra, janë në kushte shumë të vështira në Britani. Un kjo është një gjë që un kam dhënë shumë të jetës time për të ndihmuar dhe nuk është parë, nuk është komentuar, nuk i ka interesuar mbase njerëzit, kanë interesuar vetëm me pa debate dhe pastaj na etiketojnë se hëse s'keni bërë asnjëherë muhabete të interesante. Mjafton të googullon emrin tim dhe do i shohin të gjithë intervistat që kam bënë në Britani dhe të shohin gjithë punën që kam bënë në Britani. Prandaj janë edhe me vlerë edhe këto intervistat pas Big Brotherit pikërisht për të zbuluar ato anë që publiku nuk ka arritur t'i shohi, sepse mbase ka qenë më shumë i fokusuar te sherrët dhe debatet, edhe mbase sepse ndonjëherë jo gjithkohon kemi mundësi të shohim 24 orë në 24. Po, është edhe kjo pjesë që ne ishim shumë banor. Po, edhe shumë banor. Dhe nëse po ndodhin 3 debate njëkohësisht, një bisedë modeste për një vajzë që punon në Angli, patjetër nuk do merrte Carmen, do merrte ajo që po shtin tjetër në pishin, you know, se mbas është më interesante. Nëse se jemi që është më interesante, se mund të fitonte Big Brotherin pastaj ajo që shtyn njerëzit në pishin. Pastaj ishin në këto situate që unë kur flisja për veten time dhe flisja, tentoje të flisja për diskutime pak më ndryshe, njerëzit në shtëpi nuk i interesonin të banorët, nuk i interesonin mbase, nuk arrinin të kuptonin mbase, kishte dhe banor aty që ishte jashtë fusës së tyre ose jashtë asajt që ato mund të perceptojnë apo të mendojnë dhe mund të thoje tre fjalë në muhabeti më mbyllë të aty dhe fillonin thashe theme dhe nuk është se intereson të njeriu, se bisedë do të jetë të dy anëshme, jo vetëm të bësh marrë. Po ja, për shembull, në çfarë mënyrë ke ndihmuar ti shqiptarët në Angli? Le të qëndrojmë pa këto. Okej, unë kam shkuar në shumë, tani të gjej fjalet të duhura, kam shkuar në për këto shtëpijat ku shkojnë vajzat të trafikuar, shtëpi të sigurta, quhen anglisht, nuk e di se si mund ta them shqip. Pra, kur një vajzë trafikohet, shpëtohet, qëndra i themi në këtu, rehabilitimi qëndra. Exakt, i qojnë në për shtëpia që janë shtëpia të fshehura, ku trafikuesit nuk mund t'i gjejnë. Dhe unë kam shku dhe kam bërë përkthime për këta vajza, do më dhëmë pas një përfitim për vetën time, thjesht si një shqiptar që fletë të anglisht mirë, për t'i dhënë informacion, për t'i ndihmuar, për t'i dhënë dorë, i kam dhënë rroba, se kanë qenë pa rroba, i kam ndihmuar për t'i gjetur punë, përveç faktit që i kam ndihmuar në përkthime, se pa tjetër nuk din të flasin anglisht, dhe i kam dhënë dorë në çdo aspekt që kanë dashur rehabilitim, duke qenë se kanë ardhur, janë trafikuar dhe kanë ardhur në Angli pa asnjë gjë dhe më janë dhimbësur dhe them nëse nuk ndihmoj shqiptarët e mi kë do ndihmoj. Është ky sensi i komunitetit, i dashurisë për njëri tjetrin kur je jashtë apo pse kam dëgjuar edhe raste plot që ndonjëherë shqiptarët kur janë jashtë nuk ose e duan shumë njëri tjetrin dhe çoku fusin kështu shkopin në rrota. Ka pa tjetër, mendoj se në gjdo vend që shkosh do gjesh edhe të mirë dhe të këqia, nuk mendoj se ka një vend që ka vetëm të mira, por ka pa tjetër dhe shumë shqiptarë në Britani që janë super të arrira, unë njofë shumë shqiptarë atje që ka një jetë fantastike, janë kam biznese super të sukseshëm, por fatkejsisht nuk tregojnë se janë shqiptarë ose nuk i intereson mbase dhe mediat shqiptarë për të folur për këto njerëz, se këto janë njerëz normale, bëjnë jeta normale dhe më vjen shumë keq, unë njoh vajzat që janë avokate në disa nga kompanijet më të suksesshme në Britani dhe janë, domethënë, nuk e di kur i shoh këto vajza shqiptare kaq të arrira, them si ka mundësi që gjithë mediat shqiptare nuk po flasin për ju për t'ju treguar shembull dhe më vjen shumë keq, sepse mendoj në komunitetin e shqiptarëve që janë rritur në Britani dhe kanë shumë vite në Britani, ne jemi shumë pro njëri tjetrit, e duam shumë suksesin e njëri tjetrit dhe ndoshta kemi mentalitet britanik dhe jemi pak më ndryshe dhe çfarë bën ti me jetën tënde, mua nuk më intereson dhe ty nuk të intereson, thjesht jemi kemi shumë pozitivitet për njëra tjetrin. Pse zgjodhe Big Brother Shqipëri dhe jo ato Angli? Unë e kam thënë, kur kam qenë në shtëpi, që unë kam patur mundësi me bërë edhe Big Brother Britani, edhe Big Brother në Shqipëri, dhe midis të dyve, kur më erdhi ftesa për Big Brother Shqipëri, thash, okej, mbasi duhet ta pranoj këtë ftesë, sepse
më duhet të tregoj vlerat e një vajzë shqiptare të rritur jashtë dhe doja të tregoj shumë të cilësinë, sa fani që jam, se unë jam shumë fani, dhe mendoje që mbasi kisha shumë shumë për të treguar si një vajzë shqiptare, se sa në Big Brother Britani ku mund t'isha thjesht përshtatur si një angleze dhe thash ok, ndo ishte më interesante kjo gjëja këtu, po nuk e di se sa jetola. Kam një moment që ke menduar pse nuk u futa atje më mirë? Po, ka patur shumë raste patjetër, sepse kur jam futur në shtëpi e kam kuptuar se sa keq ishte shqipja ime. Do të thonë, unë e dije që shqipja do ishte pengesë për mua. Shqipja ishte shumë mirë. Jo, më beson kur flas anglisht patjetër është tjetër gjë, jam më artikuluar, i gjej fjalët pak më mirë, ditjave i pikën presjen gjës pak më sakt. Kurse në shqip nganjëherë e shifje që flisja me fjalë shumë bazike që me raste mund të ngjashin edhe si ofenduese ose si fjalë pak më të rënda, se këto ishin fjalë që unë isha mësuar duke i dëgjuar në përshtëpi, nuk është gjë që i kam dëgjuar jashtë. Dhe duke i dëgjuar në përshtëpi thash ok, kjo është mënyra, po i përdor dhe i përdorja dhe pasa kur gjoja veten thoja shumë e rëndë mënyra të folmes, ndërkohë që në anglisht tjetër gjë. Ngallon më ndryshe. Po mirë, tani nëse do t'jepe si mundësi, do t'a bëje një Big Brother në Angli? Jo, unë kam marruar me Big Brother. Ashtu, e? Nuk vete më. Tani, në fakt, nuk duhet të thuash kur se bëj më, se atëherë ngec dhe e bën. Po, për momentin, unë nuk kam do një dëshirë me bëmë Big Brother. Jam shumë ngopur me Big Brotherin që kam bërë. Unë kam thënë që jam futur për experience, e qove experience-in deri në fundë. Jam shumë krenar për veten time, për aq larg sa kam shkuar dhe nuk mendoj se do përfitoja ndonjë gjë nga Big Brother Britani që do ishte më tepër nga ajo që kam përjetuar në Big Brother Shqipëri. Si mendon jetën tënde tani më mbrapa? Kjo është pyetje interesante që nuk kam përgjigje. Ja bëndet i vetes, nuk e di. Yes, nuk e di. Unë që kur kam dalë, realisht jam surprizuar me dashurin që ka publiku, unë kur dalë në rrugë, ka shumë njerë që më ndalojnë, si të mos vajzat në moshë të reja, adoleshente ose vajzat vogla, dhënë të më përqafojnë gjithë kohës dhe jam shumë e lumëtur për mirësin që më ka dhuruar publiku. Dhe po shijoj këtë kohë në Shqipëri duke u ftuar në shumë emisione, duke qenë pjesë televizion në shqiptar, po e shijoj shumë. Po pastaj për më vonë si dihet të shohim, po më deshën shqiptarët akoma në ekran, mund të vazhdoj edhe ndoshta në ekran. Nëse jo pastaj nuk ka ndonjë gjë, jeta ime është në Angli, kështu që thjesht do kthehem, është edhe do jam shumë e lumtur. Me bashkëshortin, ke pasur kohë të shmallesh? Jo, ai ka qenë me punë gjithkohës, unë kam qenë me punë gjithkohës dhe kemi qenë të dy lart e poshtë, ai sa në Angli, sa në Shqipëri. Po, shpresojmë që tani mund tjetër do bëjmë ca pushime të mira se na duhen. Shumë njerëz janë habitur si ka mundësi si e lë ai burr gruan të futet në Big Brother. Ti ke thënë ndërkohë që ai ka qenë ai që të ka shtyrë. Po. Kam dëgjuar shumë komente të tilla dhe kam thënë me vete, më fal, çfarë janë këto burra që ju thonë juve ç'a të bëni, ç'a mos të bëni, mos e bëj këtë, mos e bëj atë. Ai është i lirë në jetën e tij. Domethënë ne kemi një marrëdhënie të tillë. Duke qenë sidomos nga që jemi lidhur në moshë të vogël, unë i kam thënë hapur azi bashkëshorti tim, unë nuk dua që të shkosh ti 50 vjeç, apo të shkoj unë 50 vjeç, dhe të them asa shumë gjëra do doja ti bëja, po si bëja do të si s'me letë ti, ose kisha halin tëndë. Dhe për mu kjo do ishe, do më thënë një gjë që do shkataron të marrëdhënien tonë, dhe do ngella jo mlefi, ose nuk e di, kupton, dhe unë i ja kam thënë gjithmonë, nëse ti ke dëshirë të bësh diçka, edhe nëse unë nuk jam pro, vetëm faktin që ti ke dëshirë ta bësh, unë do të mbështes. Nëse ti pastaj do të dështosh, ose nuk do të shkoj ashtu si që mendon, s'ka gjë, unë këtu prap jam. Edhe dua të njëjtën gjë mbrapsht, që edhe nëse jam gabim, më le të gaboj. Se po nuk gabova, atëherë si do kuptoj për të vazhduar jetën time. Kështu që ne me këte mentalitet kemi hecur me njëri tjetrin, si për biznes, si për marrëdhënien tonë, si për televizionin, për çdo gjë, ai ka qenë shtyësi më i madh për të gjithë ëndrat që kam pas, dhe unë gjithashtu për atë. Dhe mendoj kjo është çelësi i suksesit. Absolutisht. Absolutisht. Kur ai ka pas një ide, thjesht i kam thënë po, bëje dhe të njëjtën gjë ka bërë ai. Ka qenë gjithmonë kaq e bukur marrëdhënia juaj, ka pasur ajo uljen ngritjet e veta në momente të vështirë?
Mendoj se të gjithë marrëdhëniet kanë ulje të ngrite, do ishte gënjeshtër për ato çifte që thonë jemi të lumtur që gjithkohë çdo gjë është perfeksion. Nuk po i han njerëj, kështu që unë s'kam se gënje. Sidomos ajo periudhë kur je shtatzane dhe je hormonet të çmendura. Mas lindjes që je o Zot, nuk e di. Po mendoj që për ne gjëja më e mirë që na ka ndihmuar është fakti që ne jemi shok. Në rrath të parë dhe nuk kemi atë marrëdhënie burr dhe grua, kemi marrëdhënie shok dhe shoqe dhe kemi një gjë me njëri tjetrin që nuk kemi kur frikë t'i tregojmë gjërat njëri tjetrit për çdo gjë. Daç mirë, daç keq, ja themi haprazi dhe vetëm për faktin që respektojmë njëri tjetrin duke u shprehur hapës dhe duke patur komunikim, ne nuk gjykojmë njëri tjetrin. Dhe kjo na ka ndihmuar shumë që të kemi një marrëdhënie sa më të stabil. Patjetër kemi ato. Për çfarë ziheni më shumë për shembull? Për ndonjë gjë që ju ziheni edhe më shpesh? Ne zihemi vetëm për punë, në shumicën e kohës, për punën që domethënë vendimet që do marrin për biznesin, për kështu që un kam ato ide të mia pak më kreative, kurse ai është shumë i drejtë, është me shenjë horoskopi Luan, kështu që është domethënë ana financiare, ana kështu çfarë është më safe, kurse un jam kështu, jo, do bëjmë këtë, do bëjmë atë dhe gjithmonë zihemi të gjejmë atë mesatarën. Dhe për këtë është në përgjithësi jemi si për gjërat e tjera jemi shumë okay, domethënë nuk është se kemi ndonjë pastaj për fëmin patjetër. Ke parasysh që gjithë zihemi për kalamaj që si hungry, si hungry, jo po kshu, jo pashu. Dhe më shitemi te kalamajt. Një tjetër vërejtje kritik që të është bërë, edhe që e ke parë ku ke dalë, si e la fëmijën ashtë të vogël, çfarë nëna je ti, ti nuk je një nënë e mirë, të kanë lënduar këtë komentë. Çfarë do t'i thojë? Nuk më kanë lënduar. Më kanë pyetur shumë njerëz nëse më kanë lënduar këto gjë, biles prindit e mi e kanë përjetuar shumë këtë gjë. Dhe këto komentet patjetër se nuk është gjë e këndshme të dëgjosh për fëmijën e vetë që njerëzit ose mediat flasin që nuk është një nënë e mirë. Po unë nuk jam lënduar sepse nuk është e vërtetë, kështu që nuk më lëndon një gënjeshtër. Unë jam një mami, po në radhë të parë jam Francesca dhe duke qenë Francesca më e mirë do jem një mami më të mirë. Nuk është se të dedikoj gjithçka që unë jam thjesht duke qenë një mami do jem perfekte. Duhet të jesh perfekte duke plotësuar një herë veten tënde që dhe fëmia jote të shofi si një shembull për jetën e tij. Unë duaj që kur fëmia ime të rritet dhe të shkojë në shkollë dhe të ketë shokët e tij, ti thot, "Ua, mami im është më e mirë, mami im është kështu, mami im është ashtu, ka arritur këtë, ka arritur atë." Se mendoj se unë për shembull e shoh me adhurim mamin tim. Dhe mami im ka arritur shumë gjëra në jetën e saj. Në ato mundësi që ka pas si imigrante, jeta në imigrim nuk është e lehtë patjetër, po të gjithë sakrificët që ajo ka bërë, të gjithë gjërat që ajo ka bërë për të na arritur neve dhe faktin që ajo ka shkuar në Britani dhe ka marrë diplomën në Britani si psikologe për fëmijët, këto gjëra që unë si Francesca nuk mendoj si më lamu mami për të shkuar në shkollë. Unë them bravo i qoftë mami tim që ka edukuar vetën e saj dhe unë dua që dhe Charlie im të thotë mami im është më e mira, ka arritur shumë gjëra, kështu që për ato njerëz që thonë si e la fëmin tim, unë nuk e lash fëmin në rrugë, as nuk e lash në një burg apo ku ta di unë, ai ka qenë në shtëpinë e tij, me nënën dhe gjyshin e tij, me babain e tij, me nënën dhe gjyshin tjetër të atij, me motrat e mia dhe ka qenë rrethuar nga dashuria. Jo në dashuri, por ka qenë i rrethuar nga të gjithë gjërat e mia dhe mbase biles, kur kam dalë, kam thënë me vete, sa e keni lastuar, se ato e kanë lastuar shumë e më shumë, se s'kam qenë unë aty për të vënë regullat, dhe unë nuk kam se për të mërzitem, kur e di që çunim është në duart sigurta, kështu që 3 muaj largë mamit, sa do e vështirë është, dhe sa do jo situatë perfekte, duhet të mendojmë që edhe shqiptarët të tjerë kanë letur 10 vite larg fëmijëve të tyre, thjesht për punën dhe për të arritur ëndrrat e tyre dhe as ato nuk janë për të gjykuar, as unë nuk jam për të gjykuar, se në fund të ditës nuk mendoj se fëmijët tanë na gjykojnë, kështu që nuk më intereson nëse më gjykon komshia, you know. Nuk e di. Meriton, ky fjalë meriton një trokitje. Faleminderit. Ti përmendë emigrimin, më thuaj cili ka qenë momenti yt më i vështirë në jetë, mbase nuk lidhet me emigrimin, po që nga momenti ku ke vajtur në Londër, në Angli, edhe deri më sot? Unë kam folur paksa për pjesën e bullizimit. Nuk e kam cekur shumë thellë çfarë më ka ndodhur, sepse
mendoj është pak e rëndë për të dëgjuar dhe e dije që do kishte gja njerëz që do më kritikonin për zgjedhjet e mia për bulimin e tjera të tjerë, sidomos për faktin që prindërit e mi nuk e ndinin dhe thashë të tregoje detaje edhe më të rënda mbase nuk do ishte e mirë. Po duhet të them këtë. Për të gjithë shqiptarët që po mendojnë të shkojnë jashtë dhe për të nisur një jetë re jashtë, mendojeni pak më shumë, sepse nuk është gjithmonë fushë me lule, nuk është gjithmonë siç shitet një jetë perfekte. Un kam një jetë shumë të mirë në Angli dhe kam arritur shumë gjëra në Angli, por fal sakrificave që prindit e mi kanë bërë. Pra un jam brezi dytë në Angli, nuk jam brezi parë, se ja, kam dy prindër që kanë sakrifikuar, kanë punuar shumë, kanë sakrifikuar shumë në një Britani që nuk i donte. Dhe kudo që ti të shkosh jashtë shtetit, ti do jesh në tokë të huaj. Dhe do jesh përballë njerëzit që nuk do të duan pikërisht për faktin që ti je huaj. Dhe jeta në emigrim ka shumë sakrifica dhe ka shumë vështirësi, ama sot në Shqipëri ne kemi shumë kushte, kemi njerëz që na duan, kemi njerëz tonë, kemi mbështetje ndaj njëri tjetrin, mjafton ti mbështesim të tjerë që të na mbështesin dhe duhet ta duam sa më shumë atë dhëun tonë, sepse edhe jeta në Shqipëri është shumë e bukur, mjafton ta gjejmë atë bukurinë. A pas momente që ti i ke thënë prindërve, dua të kthehem, më ktheni, dua të ikën në Shqipëri? Bile se dhe prindit e mi kam pasur disa momente që kanë thënë mbase më mirë të kthehemi në Shqipëri, mbase jeta në Shqipëri do ishte më bukur, pavarësi se ato kanë arritur shumë në Angli dhe janë shumë të lumëtur me jetën që kanë atje, dhe unë jam shumë e lumëtur me jetën që kam atje, por është shumë vështirë thjesht e larg familjarve. Këtu ne kemi nëna, ngjyshin, halla, daja, teze, xhaja dhe kemi patur shumë festa familjare, shumë dasma, shumë gëzime që kemi humbur, nuk kemi qenë pjesë dhe nga një herë kur i balanson të dy, thu, kush është më e mirë? Është më e mirë t'jesh në ndoshta kushte pak më të mira, ose ndoshta t'jesh e lumtur me njerëzit që të duen shumë. Unë prandaj për më pëlqen shumë Shqipëria në këto momente, sepse djali im këtu është rrethuar me njerëzit që e duan shumë. Ka gjajat e vete, ka tezit e vete, i ka, dhe më thënë, një farafis, jo vetëm një rreth në ngushtë familjar. Dhe edhe shoqëria që kam këtu në Shqipëri për mua është një shoqëri shumë të bukur që në Angli njerëzit janë pak më të ftohtë. Po si ka mundësi, sepse ti në Angli ke jetuar shumë gjatë dhe supozoj që miësia atje jetë më e fortë, më e madhe. Si ka mundësi që është këtu shoqëria më e mirë? Unë kam shoqëri në Angli me shqiptare vitet të fundit dhe aty e kam gjetë vetëm prapë me njerëzit e mi. Si shqiptarët nuk e gjenë dot, sado anglezët janë shumë të mirë, shumë të edukuar, por nuk e kanë atë dashurinë që kemi ne për njëri tjetrin, nuk e kemi atë pjesën që të shkojmë në shtëpi të njëri tjetrit të bëhemi si kushurira, nuk jo vetëm shoqe. Unë shoqet e mia i kam si motra, nuk i kam si shoqe. Ne hyjmë dalim, njohim tezet e njëra tjetrës, kurse me shoqet në Angli nuk janë njoh prindërit, se janë njerëz pak më të ftohtë. E di, e di. Po me motin si ja bëni? Mos fol. Atë me ndoj gjithmonë. Mësohesh. Po të qani qik shpirti për djelë? Unë vdes, shiko, varëse edhe qa tipi je, unë jam një shpirt veror. Unë vdes për verën, vdes për vapën, plajin, e adhuroj, kështu që kur vinë në Shqipëri dhe shofë të që është kosh, ka që bukur, unë knaqem. Edhe për djalin, këtu kemi shumë agroturizm, kemi shumë fusha, plajji, a i ka dy mujë që ka shkuar në Golem dhe po knaqet, kështu që gjërë që në Angli do ishte ndoshta në shpi, vetëm në park. Me kohën e brendur. Exakt, pak më... Tani ne do shkojmë te bari, do pim një gotë, edhe do vazhdojmë bisedën aty në qikë me qef. Unë kam qef të pi pak. E, kemi vërre! Si ishte ai prilli... E diskutoj pasaj. Do nisim direkt me një shots. Okej. Qëfar është kjo? Kjo është whisky. Okej, nice. Si ke mardonjet me pjen? Unë më pëlqen të pi. Kur jam në atë e qefin tim, kur jam e shoqit e mija, pi, pse jo? Do nga tregosh historinë të ndepo, me të lezeqme, si kleqme, fani, ku ka qenë e pirë, po pritur parë do pim të një. Okej, do e pim të. A fund. Për Francesca Muratin, zbulimin e 2024-ës në televizionet shqiptare. Okej, let's do it. Nuk është eks kjo që themi në Shqipëri, eksi është kjo... është, yes, shot, shumë e fort. Kam hata pisë është kërë tapë të topi.
Se unë po fillove me pi, duhet të me pi pastaj. Po e më e lezetshme si të gjithë njerëzit kur janë të dehur. Thua ata gjëra kështu. E, kështu më thënë të gjithë kur pi jam shumë fani. Po atë kur e pirë që nuk e di, unë të kam dashuruar. Unë në përgjithësi jam pak komplekse. Po kur pi jam dy fish pa komplekse. Por mendoj që ka ndikuar sidomos kur kemi qenë në Big, fakti që edhe njerëzit e tjerë ku kanë qenë të pirë, kanë qenë më chill dhe kemi qenë gjithë në qef dhe jemi kënaqur. Më thua historinë? Okej, okay, historia. Kam shumë. Okej, okay, një fani. Kam shkuar në Prishtinë me një shoqën time të ngushtë. Shkuam për një fundjavë qefi gocash. Ishim vetëm ne të dyja, shkum në hotel, lam gjërat, shkum për të ngrënë një darkë në Prishtinë, hëngrëm darkën ne, edhe fillum duke pi, thamë ati banakirit, të lutëm desh një pi, ndërkohë që po hanim, fillum duke na bëtë ca koktejlat lezeqëm, edhe një, edhe dy, edhe tre, edhe katër, ku e shofim ne vetëm që lokali ishte mbyllur, ishim vetëm ne të dyja aty, dhe koktejlat vetëm vinin, dhe ne ishim bë, nuk e ditëm të thënë. Edhe ne duhet të shkonim pastaj të hoteli, të gjenim hoteli, ishim kështu krah për krah me njëra tjetrën, ajo më mban të mund, më mbaj atë, se si kemi shkuar të hoteli, si kemi arritur, nuk e ditëm, ishim për tokë, vetëm kemi qeshur, dhe pastaj kur jemi futur në ashensor, unë nuk e di se çfarë më ndodhi, rrëshkita, rrash mrapsh, për flasa kohë. Në ka kap një të qeshit pa pam, kemi dalë kështu kamalduars nga ashensori, njëra u shtri në koridor, tjetër përkërkon të dhomën, s'po dinim do të ku ishte dhoma jonë. Do me dhe kërë jemi zhuar në mëgjes, vetëm kemi qeshur kërë jemi kultuar një të nga këmë. Kërë jemi zhuar në koka? Në përgjësi, jo. Unë nuk është se me dhem koka kërë ti. Ashtu? Sekret i është kërë nuk përzin alkotet. Nëse ti pi gin, pi gin, nëse do pish whisky, pi whisky. Ku i përzin pastaj? Ja, atë vetës. Po me bashkëshortin bëjmë një top? Ne kemi shumë qef të pimë berë. Kemi shumë qef vera, madje në shtëpi kemi një koleksion shumë të madh të verash. Dhe kemi shumë qef të ulemi të oxhakut, të pimë ca gota verë, të hanë kështenja, ose të djelë dhe më lidhemi të shtëpia, të bëjmë zgarë, të pimë berë, të përqenë shumë. Të ko, nuk ishte pimë shumë, se kemi djalin pa tjetë, nuk ishte na jetë shumë liri, po kërë jemi i vidëm në të dy, pimë, se jo, kemi qef. Ka të në njërë të ajë kemi që... e të prove. Jo, ajë nuk të të zemë, si e lëzeqë. Ku qenë të burat të jo? A mi të tuar ka blazer, ka qakaj, ka gjajet? Ka, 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 pis, shumë pis na. Që kush do të bëhet konat me mu, më shkruaj në inbox e i kam single. Vilës jam duke kërkuar nuse për konat. Po jam ka ishte mirë të bashkëshortit? Jam shumë të mirë, mos teme dhe më të mirë. Realisht. Për njësë njështë kjo ideja që meshme qitarja fanatik, të lëmë, që të bëshar që diskutuam edhe pak më për para. Kam dëgjuar këtë gjë, po nuk e di. Personalisht, me shkujt shqiptar që unë njof, nuk janë të tjilë. Unë kam shumë shok shqiptar që janë shumë e një hapur, kolegët e mi janë shumë e një hapur. Nuk e di, pa tjetër, mendoj në çdo vend që të shkosh ke njerëz që janë me një gjuhë, me mentalitet të dobët. Ke dhe një ndikuar faktë që keni jetuar në Angli, po të temë faktë që keni jetuar një mentalitet ndryshe nga ishte që ti? Për mua, po. Pa tjetër, fakti që unë jam vitur në Angli më ka dhe një mendje hapërsi tjetër, kam parë shumë gjëra, kam patur shumë eksperienca, jam përballur me shumë lëshmëri të njerëzit dhe kjo më ka bërë të mos të gjykoj njerëzit, të jem shumë okej okay me çdo gjë se secili ka jetën e tij të saj, më nuk është se më intereson shumë. Por familjarët e mi ose të bashkëshortë jetojnë gjithë në Shqipëri, kështu që mendoj që ka edhe njerëz në Shqipëri që janë mendje hapur, por varet se çfarë lloj jete bën. Vjera, çfarë të tha kur dole nga Bigu? Gjëja e parë që më tha vjera ime, më përqafoi, më puthi dhe më tha më ke bërë shumë krenare, të kam parë çdo ditë, kur ke qarë ti, kam qarë dhe unë. Kur ke qeshur ti, kam qeshur dhe unë. Dhe shqyshu që në ajerë të në shpisë nga mungove. Ke pasur gjithmonë një marrëdhënie të mirë me vjerën? Pa tjetër, unë vjerën time nuk i them vjerë, i them mami dhe e respektoj si me që mami im, kur blej një gjë për mamin e blej dhe për vjerën, kur i bëj një dhurat mamit i bëj dhe vjerës dhe nuk i ndaj, se në fund të ditës si që ka mu mame, ka dhe bashkëshorti im, kështu që i respektoj të dyja njësaj. Ja gëzuar. Për vjerën dhe për mamin. Yes, gëzuar. Duhet t'i duan sa më shumë vjerat, se në fund të ditës, edhe ato mama jem.
Absolutisht, edhe kam bërë... Po shiko, unë mendoj që kur e do burin, shumë e do dhe vjerën. Yes. Kur nuk e do shumë burin, pastaj të duket edhe vjerën, qikësi. Kur njerëzit, për shumë, e kanë... Jo marrëdhënie të mirë me vjerën, mund bëtë çuditë, sepse unë e mendoj kështu. Nëse unë e dua burin tim, ajo nën e ka rritur këtë burë. Kështu që ajo e ka bërë atë ka ishte mirë. Duke qenë se ajo është ka që mirë, duhet i dhe ajo. Shumë e vërtet. Ndërkohë, rikthehemi pak tek eksperienca që ti e duke përjetuar, si antare juristë të She's on Top. Yes. Si të erdhi, se do të pyes njërë për këtë, pastaj, aty është kurioziteti, kur more veshë dhe jesh në juri me Sarën. Në fakt, për njerëzit që nuk e din, që besoj shumë nuk e din, unë nuk e dija që Sarë do ishte në juri. Natën e parë që kemi shkuar për natën e parë të She's on Top, jam ullur në juri dhe kam parë Sarën që ka kaluar dhe kam thënë, ku jam, qëfar po ndodhë? Po më bëjnë si... Po të prapë në Big? Yeah, edhe She's on Top gjirohet në oborën e shpis Big Brother, kështu që I was like, prit, që po ndonë, deja vu. Por... Në fund të ditës jam profesioniste, ajo është një punë, stafi i She's on Top kanë përzgjedhur Sarën, ashtu si që më kanë përzgjedhur mua, që duhet të respektoj vendimin e tyre. Sarë ka vendin e saj, unë kam vendin tim dhe sa më pak shere. Sa më pak eliminime. Po nuk është jeni për shoqe? Jo, do më thënë, kam plasur portali që ne do bëhemi bashkë, ne nuk jemi shoqe, nuk mendoj se ka vend momentalisht ose në një... Ardhme. Afërt. Sepse nuk kemi ndonjë marrëdhënie shumë të mirë. Situata midis nesh nuk është e qetë, nuk është se është një diçka që mund të kalohet shumë lehtë, sepse ka qenë një ndër gjërat më reale që ka ndodhur në ajo shtëpi, debati midis meje dhe Sarës dhe gjithë gjërat që ka ndodhur mbrapa dhe gjithë fjalët që ajo ka thënë për mua mbrapa, statusat të shumë të reagimet që ka bërë. Dhe unë nuk mund t'i hedh poshtë ato gjëra dhe të bëhem shoqë me Sarën, po ama ditë jam profesioniste dhe për hir të showt, gjatë kohës të showt, thjesht të mbaj vendin tim dhe kjo është e gjitha. Po nëse të ngacmon, shumë të provokon të hedh në një do shohim në një anë të shiko, unë t'jap ujë mbi shluke kur do. E dim. Kur do. Por është edhe kjo gjë, sepse mendoj se shumë njerëz presin këtë pjesën e konfliktit midis ne të dyjave. Dhe është kjo gjëja që në Big Brother ka qenë about me, ka qenë për mua, Big Brother ka qenë për Francesën. Kurse She's on Top nuk është për Francesën, është për vajzat që aty kanë ardhur për të plotësuar një ëndër të tyre dhe unë jam aty për t'i suportuar ata. Dhe për ta bërë gjithë shumë për veten time, nuk mendoj se është drejt, kështu që do mundohem sa më shumë, ta mbaj sa më profesionale, pastaj... Presim tjetër të zbulem kësë. Sa e vështirë është të jesh në juri edhe të gjykosh? Është shumë e vështirë, se unë naturisht duhet i them vetëm fjalë të mira, la keni shumë të mira, gjithë gjë është perfekte, por duhet të jesh sa më e sinqertë për t'i ndihmuar vajzat, se në fund të ditës kritikat na ndihmojnë për të arritur më shumë, për të përmirësuar. Kështu që sa do e vështirë është dhe sa do që më vinë set, fakti që do eliminohen vajzat, fakti që duhet i kritikoj, shpjesë e programin që duhet të bërë, unë kam qenë në kutës të atyre shumë herë, kështu që edhe e kuptoj, por në fund të ditës, kështu është formati dhe duhet të bëjë çfarë duhet të bëj. Ti ke thënë në mos gaboj që nuk të kam pranuar në Miss Shqipëria? Yes. Me çfarë arsye? Nuk e di. S'më kanë dhënë ndonjë arsye, thjesht nuk isha mjaftueshme dhe s'më kanë pranuar. A ti bëre një audicion? Po. Shkova bëra një audicion dhe prisja duke në emrin tim që të dilte. Thjesht nuk doli emrin tim dhe më mrapa nuk është se më dha ndonjë sarim si qysh tek pse. Më vonë kam patur shumë dëshirë në fakt këtë vit për të bërë Miss Universe, po. Sepse ka dalë rregulli tani që një vajzë e martuar dhe mami mund ta bëj, që më përpara se isha e martuar se bëja dot. Dhe me shumë dëshirë kisha që ta bëja dhe thash pse jo në Shqipëri. Por fatkeqësisht më ka ndodhur një incident me drejtuesin e Miss Universe Shqipëri që ka dalë në një intervistë ku kam qenë unë, duke më kritikuar qëndrimin tim si një miss dhe si një femër, duke më thënë fjalë jo të këndshme dhe fjalë jo të duhura, duke thënë fjalë të tilla si një miss nuk sillet si ti.
dhe më mirë të kisha dalë nga shtëpia me kokën lartë dhe e ndershme sesa në mënyrën se si qëndrova, që për mua ishte një koment katastrofë, sepse fakti që jam një mjësë nuk do të thotë që unë duhet të rrisë një lule e mos prek, të jem perfekte dhe mos të flasë fare dhe të jeshtë të busqesh. Tjetër. Se kjo është... Se ne këtë duham të jetin poshë nga mitë e mjësit. Exactly. Dhe fakti që një drejtuese një institucion të tjilë të thotë ty që ti si një mjësë duhet ti ishe të jesh e kuruar gjithë kohës dhe mos të bëje gabime, është për mund jo e pranushme, sepse një mis dje dhe të gaboj, të pranoj gabime, dje dhe të luftoj, dje dhe të bëj shumë gjëra përveç fakti që është një mis, you know? Misi nuk është thjesht një vajzë si kukull e bukur. Këto janë standardet me të cilën ne duhet të largohemi dhe t'i heqim to. Unë jam një bashkëshorte, një mami, jam një grua e fort, jam dhe shumë gjëra. Po, të marrësh 5 Miss Universe në Angli, më qenë se mbase kjo po, derë... Në base po, në base... Po, në eksperienca në Shqipëri. Jam vlerësuar në Londër si Miss, jam vlerësuar të Miss Britania, shu që pëse jo dhe të Miss Universe, Miss Britania. Ah, të burdo ishë, do më përqenë të shumë po, të shikoja. Why not? Ta shofim. Po, ti ke treguar që dëshira dhe ëndra ti realizon dhe je këmbgulë, se kështë kjo është një gjë shumë e bukur. Pa tjetër, unë nuk kam frikë nga humbja, nuk kam frikë nga... nuk duhet të them dështimi, se dështim për mua është fjale jo e dukur, por se nuk arritar një gjë në momentin e parë, kjo do të thotë që duhet të tentoj dhe një herë për momentin e 2, 3, 4, dhe nga një herë duhet të këmbgulim dhe të provojmë shumë herë për të arritur ëndrat tona, që pse jo. Dhe humbja më e madhe është mos ta provosh fare. Eksaktë, një gjë që kam provuar vetë që mos pranimi në Miss Shqipëria më ka stepur për shumë vite të shkoj te Miss Londra. Ashtu? Yes, sepse thash, ok, kus më duan në Shqipëri, zë më duan në Angli, you know? Thash, atjo, dhe më dhënë, kur vendi im nuk me vlerëson për një vajzë shqiptare, huaj që ka shumë gjëra për të dhënë në Anglisë, do me duan. Në fakti që unë shkove në Miss Londra dhe fitove dhe shumë çmimet të tjerë përveç çmimin kryesor, dhe pasaj kur shkove të Miss Britania u vlerësova me çmimin e votës publike, që ishte një gjë shumë e madhe për të marë, e ndjeva vetëm shumë të vlerësuar, që unë ndjeva keq që prita ka shumë kohë për ta bërë. Gëzuar për ty, fitore të tua dhe mesajin e bukur që dhe për gjitha vajzat. Fakti që diku mund mos jeni pëlqyer, pranuar, aprovuar, nuk do me thënë që ti nuk vlen edhe nuk duhet aprovosh në vëndet tjera. Exact. Kjo do të thotë që në base kjo nuk është moment jotë, në base tjesht duhet një format tjetër, një vend tjetër, një moment tjetër. Të kanë thënë, kur se unë nuk e di se si funksionon misi, se kam qenë ndonjëherë mis, si që duket. Se jo, ti e fix për mis. Çfarë kam vlerësuar, pse të kam votuar, çfarë pante këty, se jam kurioze të di nëse japin shpjegimet e tyre. Po, pra unë duke nisur nga Miss Londra, unë kam fituar shumë çmime anësore. Një nga ato gjërat ka qenë Miss Inteligjenca, kur unë kam bërë një provim dhe në bazë të pikëve që kam marrë në provim, e kam marrë këtë çmim, dhe provimi ishte për dituri për historinë britanike. Data, vende, emra, kështu që një gjë e vështirë si provim. Ti po futesh në universitet. Ja, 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 është shumë e vështirë. Domethënë data të luftrave në Britani, kupton, ça shumë pyetje të vështira. Edhe për këtë gjë jam vlerësuar. Kam fituar Miss Intervista, kam bërë një intervistë ku nuk dija pyetjet me një juri me 5 profesioniste, gjata arritura në Britani. Më kam bërë disa pytje dhe kisha vetëm 2 minuta për të përgjigjur të gjithë pytjeve. Dhe aty e kam fituar dhe këtë çmim për artikulimin, për mesajët që dash. Kam fituar votën publike, pra të gjithë publiku që ishte ftuar atë natë në konkurs, më kam vlerësuar, po, që unë ndjeva shumë mirë për këtë gjënë. Miss rrjetet sociale, pra isha vajza me like dhe komente më shumë nga të gjithë në internet. Dhe Miss Publiciteti. Isha vajza që kisha dalë më shumë në për media, isha përfolur, kisha për shumë intervista. Pra këto janë gjërat të ndryshme... Si kur ke fituar disa kurora, misesh! Po, ishin realisht shumë vlerësime dhe unë nuk prisja të fitoja 1-2, po fakti që mora kaj shumë, mu habita. Dhe vjen në Big Brother dhe dëgjon që ti kusht të quhen Miss Lagja. Miss Lagja, Miss Palati dhe kush? Kjo ishte se ti ishte në një super të arrirë, një person me një pozitë shumë të madhe, që të me intimidonte, hajtë dhe mund të thoi, okej, po
Nëse, në shumicën e rastet, njerëzit që janë më poshtë se ne na kritikojnë, se njerëzit që janë shumë lartë se ne ndihmojnë të tjerët për të na ngritur. Dhe në qatë bëndë, do të bi prapë gëzuar dhe pish dhe atës, me ka gjëra të bukra të thua ti. Në me qënë se jemi Big Brother, në fakt jemi dhe në fund të intervistës, kam bërë dhe ishë këto banorët e këti edicionit nuk se kanë ruajtur shumë i si dhe mardënje mbrapa. Në dy edicionit e kaluaj ishë këtë gjithë kohës të dilni, festoni në bashkë. Ju nuk ka ishën vetëm në kuadrë të lojës me sa duket? No, mendoj se jo. Mendoj se shumë gjërat mrena kanë qenë... Sa do që ka pas debatet të stisura, mendoj se shumë emocionat aty kanë qenë të vërteta. Dhe në fakt, shumë banor nuk shkojnë mirë me njëri tjetërin dhe janë të pak ato që kanë rujtur marrëdhëniet me të gjithë. Dhe ato mbasi që kanë rujtur marrëdhënie me të gjithë janë ato që janë bërë më pak piste, kanë ndenjur më pak kohë, le të themi, në shtëpi dhe mbasi janë përfshirë pak më pak në ato emocionit të rënda. Sepse është shumë e vështirë të mbash shoqëri me një person që të ka shajt, të ka bërë të ndjerë keq, të ka bërë të qaj, dhe normal që s'do dalë shef dhe të bërë sikur s'ka ndodhur asgjë. Ti me këtë ruajtur misin? Kam misi me disa nga banorët. Mos e them emrat tani se Ingel Hatri, nuk Ingel, nuk Ingel. Ja, thuaj dy vetëm ti, ata dy kryesorë që kanë. Jam shoqe me Gracianun, e du shumë. Ma vjen shumë keq për njerëzit që gjykojnë Gracianun, sa ai është rob zoti, ai është shumë i mirë. Dashuri. Bashkë me nusën aty Gjirën janë shumë të mirë. Kam shumë marrëdhënie të mirë me Gracianun, me Riken, me Rozën, shkoj shumë mirë me Riolën. Pavarësisht se kemi pas konflikte mrena, jashtë jemi shumë mirë. Me këtë tjetër, Julin? Me Julin po, me Julin shumë. Me Meritonin që brënda e ke pas shok shumë të ngushtë? Meritonin nuk e kam takuar, në fakt, a i ka shenë shumë i zëmë, besoj me ato punë të veta, me i visën e tjerë tjerë, nuk kam patur mundësi të atakoj, ama kam takuar babin, mamin, motra, vlezër të Meritonit dhe janë shumë njërës të mirë dhe me kam të vetë fjallë të mirë, a kështu që e. Po me Ilnisën si e ke marrëdhënie nesh? S'ke marrëdhënie. Nuk është se kemi patur marrëdhënie brenda në shtëpi dhe nuk pritet që të kishim ne kushte disa çaj jashtë, por nuk është se kemi konflikt. Po. Jemi thjesht njerëz që nuk duroni dot njëri tjetrin, ne s'keni të trini bashkë. Mendoj se as atë, domethënë thjesht ajo ka jetën e saj, unë kam jetën time, nuk e kam ligjin. Nuk mendoj se edhe mund të më ketë, nuk e di. Por nuk kam asnjë gjë me Rinisën, realisht e uroj shumë të mira në jetën e saj dhe më bëj shumë qefi në fakt që ajo dhe Meriton janë akoma bashkë. Dhe me këtë mesazh kaq të bukur dashurie, e mbyllim intervistën, se duhet të mbyllim edhe banakun, se vetë ora ta mbyllim. Se do fillojmë të pimë. Edhe po, jo, mos të pimë, do ma thuash njëra ti si ishte ajo? E prillit? E prill. Kam bërë një perë të bukur sot. Ke bërë tjetër sot? Po, sot kam thënë një prill në qeshar. Për veten time, një prill në qeshar. Me këtë prillin nuk i ka punët mirë, po do mësohet rrugës që... A do të vërtetën për prillin, se shumë njerëz më kanë pyetur për këtë gjë. Unë nuk di, për mua prilli është prill dhe kur i pyes njerëzit, vetëm më qeshin dhe asnjë nuk më thotë që... Dhe më thënë, qa ka? Unë prillin e di për prill, nuk e di se pse njerëzit po e bëjnë kaq... është muj i prill, po them një fjallë që nuk është... Jo, jo. Kjo, po pra prilli është muj i prill. Se tim se njerëzit po e marrin kaq kështu si kur qafat dhe. E serojmë në një intervjist tjetër se nuk kemi ko. E dhe të thash, po ndojnë të do të bëjt tapë, kështu që po ta kurse. Nuk është vështirë të ma mushë dhu. Parim dhe shumë, Francesca, je me vërtet një yllë, si në pamje edhe në të gjë që thua. Dhe në energjin që ke, shumë rëndësishme energjia. Parim dhe që në ndoqët edhe këtë të martja, me sigur që jeni argëtuar shumë e ne, jemi akoma këtu, nuk kemi mbaruar, kemi edhe shumë javë të tjera dhe i në fundë korrikut, shi jemi sërish të martën tjetër në mëthë në televizion. Natë në mirë. Ta-ra-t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 a